Autoritetet në Kosovë thonë se janë duke kompletuar bazën ligjore për të parandaluar përfshirjen e qytetarëve të Kosovës në luftrat të huaja siç është ajo në Siri. Ministri I punëve të brendshme Bajram Rexhepi thanë në një bisedë për Zërin Amerikës se baza ligjore do të mbështetet në praktikat më të mira të botës për këtë çështje, me që Kosovës I mungon një praktikë e tillë. Në mënyrë preventive dhe në përcjellje e këtij fenomeni mungon baza ligjore, prandaj na bashkarisht po mundohemi ta kompletojmë në mënyrë që këtë fenomen I cili me gjitha të është shqetsus, të përcjellim edhe me ma shumë vëmendje, me ma shumë bikqyrje, por një të në kohë edhe të kemi bazë ligjore nëse ka vend që të veprohet. Edhe më herët, agjensitë e zbulimit thanë se disa qindra shqiptar nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia mund të kenë shkuar në Siri për të luftuar. Ministri Rexhepi thotë se ka numra të ndryshëm, por askush nuk e ka numrin e sakt. Sepse ndodhë që një I ri ose çfarë do individi I cili donë të shkon në Siri, zakonisht shkon në përmjet Turqisë. Në përmjet Turqisë qarkullojnë shumë njerëz të cilët kanë edhe bizniset e tyre dhe është shumë vështirë të dalohet cili ndërsa kalimi ilegal nga Turqia në Siri, kryesisht është ilegal, nuk I bazë argumentuese me ditë se cili ka qenë. Pa të sile dikon dhonat ndryshme jonë dikon për një 80. Se të sigur që mund tjetë ma nalt, ma poshtë, aty të konsila, të vetë një qenë maksimum. Ministri Rexhepi thotë se solidarizimi shqiptarëve në fillim të luftës në Siri me opozitën që lufton të kundër regjimit të Bashar Al Asadit mund të ishte I natyrshëm duke pasur parasysh edhe të kaluare në Kosovës, por gjërat e tje kanë ndryshuar dhe në luftë janë përfshirë grupet të lidhura me organizata terroriste. Fatkeqësisht, në bazë të informatave që kemi shumica e këtyre djemve ose burrave që shkojnë në Siri, ma te për janë në për të sistemu në për grupet e caktuara, të cilat janë edhe terroriste disa, dhe mes pak të janë një opozite mirëfillt kunder regjimit të Sadamit. Prandaj, këtë tash është pikpyetje se cili është motiv. Dhe këta njerëz të cilët nëse kalojnë një kohë në për këto grupe organizata, çfarë frymëzimi marrin edhe kur kthehen atëherë, me të vërtet paraqesin një problem shqetësues. Kështu që nëse fjala ime vlen diçka, unë apeloj që na nuk kem njerëz me çu poshtë, me shku edhe mu indoktrinu nga grupe të caktuara qoftë terroriste edhe një frym që nuk përkon me ambientin tonë. Ministri Rexhepi thotë se shkuari në Siri ndodh në rrugë individuale, por ka dhe organizata jo qeveritare që veprojnë në Ballkanin Perëndimor, që ndihmojnë dhe lehtësojnë shkuarin e luftëtarëve të rajonit atje. Ai thotë se nuk është numri atyre që shkojnë në Siri shqetësim për Kosovën, por dukuria me që Kosova është vend I njohur me islamin e saj laik. Dhe çdo frymë në islamizmi radikal është shqetësues për arsye se është e huaj për neve dhe normalisht që krijohet një imazh I keq për Kosovën. Kosova nuk është trolli ose vendi I përshtatshëm ku mund të zhvillohet një islamizëm radikal. Ne jemi shumë krenar për tolerancën dhe diversitetin e religioneve që kemi edhe mirëkuptimin mes konfesioneve të ndryshme fetare. Ndërsa ty nëse të vjen një rrymë e cila është intolerante dhe në diell urrejtje ndaj konfesioneve tjera, ajo është e rrezikshme dhe natyrisht që aty duhet me të gjitha instrumentet të gjejmë formën, jo vetëm të veprimit ose të ndjekjes penale, po edhe segmentet tjera të shoqërisë të bëjnë punën e vetë në mënyrë që mos na forcohet në element I tillë. Edhe Bashkësia Islame e Kosovës ka bërë thirrje në disa raste kundër përfshirjes së shqiptarëve në luftën e Siri dhe që të mos bëhet prej interpretimeve të gabuara të Islamit, thirrje të cilave janë bashkuar tashmë edhe Bashkësitë Islame në Shqipëri e Maqedoni. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.